punë ki kujdes. Ruje për ty në dy punëve. E para për ty në është gjuha dhe dhe të folën për te dhe zemra. Ka thonë Muhammed Mustafaja a.s. është një pjesë në trupin e juvë. Nësa jo prishet, prishet trupi komplet. Dhe nësa jo përmirësohet, dhe në bazë në sensë është e përmirësune, po ti nëse e prish, ose nëse vazhdo me përmirësimin e saj, përmirësohet trupi krejt. Ka thonë, ela wa hil qalb, aja është zemra jote. Aja është zemra jote. Nëse kjetu ka prish, ta ka prish trupin të në komplet. Dhe nëse kja është ndresht, dhe është regullune, ta regullon trupin të në komplet. Dhe kjo zemra është komandanti i gjymtyrve trupit. Është komandanti synit, komandanti guhës, komandanti veshit, komandanti dorës, komandanti komës, komandanti të menduarit tënë është zemra. Kjo vlazen i jep gjitha urdhnat në përpjesët e trupit që i kiti. Dhe një të cilën lidhet mas shumë të zemra është gjuha vlazen. Dhe për këtë arsye, ka thonë pejgamberi alehi salatu vë selam, garantëm i dy gjana, ja garantëm i gjennetin. Një prej tyne, garantëm në gjuhën tane që nuk do të full kur keq, dhe nuk do të i dhënësh kur kën, dhe nuk do të mohojsh asë një gjatë, Allah i dhul gjelat, vetëm falenderim dhe adhurim, ta garantëm i gjennetin, ka thonë pejgamberi alehi salatu vë selam. Dhe guha vlazen është pjesa ma e rëndësishme në trupin e njeriu, e cila të fut në gjennet, e cila të fut në rahmetin e Zotit, e cila të fut në bashkësit, mirë, njerëzore, farefisnore, familjare, dhe e cila të largon për rahmetit Zotit, të largon për gjenetit Allahit Dhul Gjelal, dhe të largon për farefisit e kjo është guha. Dhe ka thonë Abdullah ibn Mesudi, nëse meriton në dikush në dunjat me o burgos me burt për jetë shumë, e kisha burgos gjuhën tem me burt për jetë shumë kur keqë mos me fërë. E kësha burgos gjuhën tem, kur një tem mos me full kjo keq. Se kjo gu, ka me mështin gjehnem. Dhe një prej tabinve, e ka marë gjuhën e vetë dhe ka kap me dorë. Dhe po i thotë, oj gu, ja falë mirë, e më qënë gjenet. Ja nëse full keq, ku ku për mu, ki me më qënë gjehnem. Dhe ka qenë një prej tabinve, i cilje ka marë një gurit vëgëllë, dhe ka fut nër gjuhën e ti. Sa herë që ka dosh me fol diçka keq, ju ka kujtu gurin që e ka lang tu, mus me fyt dikon, mus me merzit dikon, mus me nënshmu dikon, mus me hidhru dikon, mus me ba përqamje me zdikujna. Kjo gjuha vlazen bon bela. Gjuha vjen dhe të vrasa. Gjuha e dan burrin prej gruz. Gjuha lenjetima. Gjuha hu pasuri. Gjuha ta hu vlazilakun tën. Gjuha qëtin në burg. Gjuha jote është ajo e cila ti bjen pun të tuja keq e ma keq. Për këtë arsye pejgamberi alehi selam po dhëtë garantoma gjuhen. Ki kujdes për guhen tëne. Qka po fola ja, qka po veprana ja, qka po bëhet me gjuhen tëne e din trupi jetë. Ajo është që i cili ko me bajt pasohet e gjuhes tëne. Dhe ka thonë pejgamberi alehi selam, vazhdan njeriu të fol mirë dhe fol fjalë të hajrit, derisa dhe Zoti Dhul Gjelal e shkruan që është e hajrit. Dhe fol fjalë të këqija, dhe fjalë ndyta, dhe fjalë trana, dhe shpifje, dhe gibet, dhe pun trana, pun që si kanë hije një muslimani, një njeriu, si ka pas hija sa ty në parane dhe asne dhe ata që do vinë mas ne. Derisa Zoti Dhul Gjelal e shkruan atë njeri të keqë, se gjuha e ti po shumë po full keq. Ka një njëri të pejgamberi alehi selam, ka thënë, ja Rasul Allah, këshillam, mësëm diçka e cilja këmë më qunë gjennet. Mësëm diçka që më qënë dërin gjennet, ja Rasul Allah. Po i thëtë pejgamberi alehi selam, kul amen të billah, thumë më stëqim, thuaj, e adhëroj Allahin Dhul Gjelal, besojnë Zotin dhe qëndrojnë në ta që ka besojnë. Dhe jemi bindë shumë në ta që ka besojnë. Për thëtë ja Rasul Allah, shtëm edhe dishka. Thëtë nale gjuhën tane, kontrolo gjuhën tane,
ruje gjuën tane, ki kujdes që ka për të folë gjuha jote. Po i thëtë madhë Ibn Gjebeli, thëtë ja Rasul Allah, a edhe për guha tona kena mu vetë para Allah i Dhul Gjelal, a edhe që to ka në raqunë gjehnem, po i thëtë pejgamberi a.s. thekullet ke umë mu ke ja muadhë, mësë posh nana ty e madhë, qysh me forë këtë fjanë, nuk ka pun e cila eshtin robin Allah i Dhul Gjelal në gjehnem, ma shumë se sa guha që eshtin atë në gjehnem. Guha, po i qoj ka njerëzit në gjehnem. Aje cila e kinë komandin tane. Nëse e jap komandan drejt, aje do të shkën drejt. Se e ke përmirësu zemrën tane. E ke përmirësu zemrën tane. Ka thonë pejgamberi alehi selam. Muslimani vërtet, besimtari vërtet, është ai njeri cili ruhet vllai i tij, ruhet shoku i tij, ruhet fëmiu i tij. Ruhet ai që punon me ta dhe jenë gjami, apo jetë dikun me ta, është i rujtën prej gjuhës tina dhe prej dorës tina. Muslimani vërtet është ai cili nuk ruhet prej guhës tane, dhe nuk ruhet prej dorës tane, e din që është i sigurt, nuk e merë për goje, nuk i njët i ftire, nuk bon fjalë, po është e nalë, gibet me ba për ta, dhe nuk e sulmon me dorën tane, as nuk e vjirë, as nuk e domëtën, asë nuk bërë dëshmitar kundra i ti, me dorën tane, atër je muslimani vërtit. Atër je njeri i cili, ka thonë pejgamberi a.s. kjo është muslimani vërtit. Po thotë Muhammed Mustafa a.s. o musliman, o besimtar, nëse fol, ose fol mirë, ose mos fol heq. Nëse fol, ose fol hajrë, që sheh hajrë dikush për fjales tane, she hajt dikush për jasaj shka po e fol, ose shuj, është ma mirë për ty. Ka tha një djetari madhë, rahim Allah më rëen, Allah i em shirof një njeri, i cili me ndon para se me qitë fjallin e ti. Allah i em shirof një njeri i cili me ndon para se me qitë fjallin e vetë, se kur të qitë fjallin ma u kry punë e saj. Dhe kanë thonë djetartë, për derisa nuk e qëtë fjallin, ti je zoti fjallis, dhe momentin kër e qëtë fjallin, aje do të bëhet zoti jëtë, aje ty të shkontrollon, së ne kontrollon ti ma fjallin, e ke qita ta, edhe nëse je pishman, ka dal fjalla, dhe ka eca jë, dhe fjalla vlazë rëndën, dhe fjalla është eran, fjalla së harrohet, fjalla ka shumë kuptime, nëse ki fjallë, për mirë, pra më dzenë vend marë, që nuk mund me ndryshu me asë një gjatë tjetër. Dhe nëse qëtë fjallën me fjallë të këshia, dhe aje nuk harrohet kurë vlazër, dhe aje do të mbetit mendjet njerëzve, dhe me ta do të hidhrejsh dikon. Dhe me ta e gëzën shëjtanin, nëse ke fol keqë, nëse ke dëmtu dikon me fjallën tane. Dhe këtë arsye do të pas njeri u shumë kujdesë vlazër. Thua që, kur dalën para Zotit Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanuhu, dora, kama, syni, veshi, kanë me e akuzu gjuhen. Dhe kanë me thonë, oj gjuh, faji jytë që ke fol, dhe ke shpif, dhe ke rajt, dhe ke mashtru, dhe je zotun dishka që nuk është e drejt, na po e vujna denimin të në gjehnem. E përsenisht edhe njëherë, durt, kam, trupi, syni, veshi, kanë me i thonë, zguhes, kur dalën para Zotit Dhul Gjelal, oj guh, shka ku jitë, prej të lash eftuja që i ke banë në dunja dhe ke shpif me gojën tanës ke najtë rahat, na po e vujna dënimin gjehnem. Inshallah Allah i madh, ja Rabbi, na runë gjuhat tona, na i runë fjaltet tona, na banë të kujdes shumë në ta që ka e fulëm, na banë avlazën që fjaltet tona mos me kanë fsherit po të hajrit, dhe fjallët e tona me kanë ilaq për vlaun tonë dhe këshil, dhe mos me kanë aje punë munafikie, me mashtru dhe me rejtë dhe me gënyu ata, dhe të ndërua e vlëzër, do të përmendi dhe një ajetë Kur'anit, që thati madhe Allah Dhul Gjelal, ta awenu alel birri wa taqwa, wa la ta awenu alel ithmi wa lu adhuan, o ju njerëz, ndihmanu në të mirë, jep një akrahin anë një anë i tjetit në të mirë, dhe musu ndihmanin e të keqen,
dhe këshillonin njani tjetër në të keqen që le të nalet prej saj. Ka thonë pejgamberi a.s. el mu'minune nasaha, o el munafikune gëshasha, musliman besimtar njani për tjetër një këshiltar, e këshilloj njani tjetërin, dhe munafikat aj që nuk ja dën njani tjetër të miren, aj ja bërraf njani tjetër dhe dhe sa të gjunë në grup, atu ku këtë dëshiranë.